Komuna e Prishtinës kërkon që të ketë polici lokale. Kjo kërkes është bërë pikrish në kohën kur edhe është duke u punuar për projekt ligjin për kryeqytetin. Drafti i parë i këtij projekt ligji është hartuar dhe së shpejti pritet që të jetë në diskutim publik. Në komunën e Prishtinës thonë se nevoja për një polici të tillë është e domosdoshme. Njëra prej tyre ka qenë edhe nevoja për polici komunale, e cila besoj që është e domosdoshme në të jetë prezente në ligjin për Prishtinën, dhe do të shohim që së bashku edhe me vërejtjet dhe sugjerimet tjera tona të cilat janë, se si do të akomodohen brenda këtij drafti. Zëvendës Ministri Administrimit dhe Pushtetit Lokal Bajram Gecaj deklaron për Tribuna Channel se janë duke punuar në këtë projekt ligj dhe se janë duke u kujdesur që të mos krijojë nivel të tretë të qeverisjes. Gecaj thekson se për këtë çështje ka kërkuar takime edhe me kryetarin e komunës së Prishtinës Shpend Ametin, por se kjo gjë nuk është arritur. Ne do të bëjmë çmos, por nuk besoj që do të mund të arrim, sepse ne për shembull unë kam kërkuar zyrtarisht që të takohem me kryetarin e komunës së Prishtinës të diskutojmë këtë çështje. Por besoj për disa arsye objektive nuk e mund të sigurojmë në këtë takim. Në Institutin për Qeverisje Lokale thonë se kryeqyteti duhet ta ketë ligjin e tij, pasi që ligji për veçeverisje lokale nuk mund t'ia jep trajtimin e mirëfill dhe funksionalitetin as kuvendit komunal e as ekzekutivit. Fakt ligji për Prishtinën tani ka bërë hapa pozitiv drejt miratimit dhe shpresoj që ky ligj përfundimisht do të jep zgjidhje edhe çështjes së funksionimit të kuvendit, edhe fuqizimit të shërbimeve, po edhe çështjes të kontrollit dhe mbikëqyrjes të kuvendit. Në fakt po flasim për kontroll adekuat, jo kontroll ose debate tashpra politike, po flasim për kontroll sektorial. Neni 13 i Kushtetutës së Kosovës parashet që kryeqyteti i saj Prishtina të ketë një ligj të veçantë i cili rregullon statusin dhe organizimin e brendshëm. Mirë po, 8 vite pas aprovimit të kushtetutës, ende nuk ekziston një ligj për kryeqytetin.